Në inaugurimin e qendrës së re të inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes, e cila synon modernizimin e ushtrisë shqiptare, kryeministri Edi Rama foli për investime në industrinë e mbrojtjes, por edhe për prodhimin e eksporti Made in Albania. Ambicia jonë është që brenda vitit 2030 ne të kemi edhe eksporte ushtarake të markës Made in Albania. Bashkëpunimet me privatin nuk duket se përjashtohen as në ushtri, por sipas shefit të qeverisë, në to shteti shqiptar do të jetë partner. Vendet më të përparuara në industrinë e mbrojtjes janë jo vetëm të gatshme, por dhe të interesuara të shikojnë si marrin e tyre të zhvillojnë bashkëpunime me shtetin shqiptar. E gjithë çështja jonë e re në aspektin e këtyre bashkëpunimeve, jo vetëm në fushën e mbrojtjes, është që shteti duhet të jetë partner, shteti duhet të jetë ortak, shteti duhet të jetë aksioner. Dhe nga gjithë këto procese zhvillimesh ekonomike, shteti duhet marrë pjesën e tij. Përmes qendrës së re të inovacionit synohet forcimi i kapaciteteve kombëtare në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes.